një grusht ara në ditë ul ndjeshëm rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Fal ngjashmërisë së formës së arës dhe trurit, gjithnjë është menduar se ky frut i that sjell përfitime vetëm për shëndetin mendor. Sipas hulumtimeve të reja, ngrënia e një grushti ara çdo ditë është një mënyrë e shkëlqyer për të mbrojtur veten nga sëmundjet e zemrës. Vetëm 4 orë pas ngrënies së një grushti ara apo konsumimit të vajit të këtij fruti të that, nivelet e kolesterolit do të priren, të ulen dhe enët e gjakut do të jenë më elastike. Kjo gjë është vërejtur nga mjekët pas disa studimeve klinike. Përfshirja e arrave në regjimin tuaj ditor do të shoqërohet me jo pak përfitime shëndetësore. Vetëm duke konsumuar një grusht ara ose vaj are për 4 ditë në një javë, ju reduktoni ndjeshëm rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Megjithatë, ky studim nuk është i pari apo i vetmi që del në këto përfundime. Pasi ara është përdorur si një ushqim që nxit dëshirën seksuale nga aromakët e lashtë e në kultura të tjera sikur kundër problemeve të lehta të shëndetit mendor. Për aq kohë sa çdo ditë hani nga 4-5 ara, ju ndihmoni trupin tuaj të pastrojë gjakun dhe sistemin limfatik.